20% e rrymës për të gjithë konsumatorët që shpenzojnë deri në 800 kW do të jetë 7 euro, ndërkaq ata qytetarë që harxojnë më pak do të kenë çmim më të ulët në faturat mujore. Deri në 300 kW rritja do të jetë 2.88 cent, apo rritja faturas në muaj është rreth 3 euro. Prej 450 kW mujore, fatura do të rritet dikun rreth 4.20 cent. Ata që konsumojnë 600 kWh në muaj, rritja do të jetë prej 5.50 €. Ndërsa konsumatorët që konsumojnë deri 800 kWh, rritja e faturës do të jetë rreth 7.2 cent. Kjo rritje, sipas bordit të zyrës së rregullatorit të energjisë elektrike, është e domosdoshme për furnizim të qëndrueshëm. Kjo rritje është rritje minimale për të reflektuar ose për të pasur furnizim të vazhdueshëm me energji elektrike. Tarifat e reja të rrymës do të hyjnë në fuqi nga 1 prilli dhe do të zgjasin deri në muajin mars të vitit 2024, ka thënë tutje Fejzullahu. Mëtej, ai sqaroi se Kosova ka kapacitet të prodhojë rreth 800 MW rrymë për orë, ndërsa nevojat e saj në ditë dimri arrin deri në 1300 MW në orë. Këtë diferencë, sipas tij, vendi ynë importon nga jashtë. Sipas çmimit të energjisë elektrike